letë dhe tani karikatura e ditës. Hajde një goca. Dori, kemi një portret familjar. Pra gjithë familja e bashkuar, por jo me njëri tjetrin. Rreth telefonit, kompjuterit, iPadit. Po gjyshi. Gjyshi shkret, thotë, më mirë të kisha vdekur me këta bi e bia që kam. Këta të pak të mirë se e shif kanë gjyshi në përshpi, kurse unë e takova vetëm ditën e varrimit dhe vo. Ashtu? Dhe diku e mora vesh që kam gjysh. Kumë? Kur nxorri motra një status Facebook, nga vdi gjyshi. Bravo, motra, bravo. Dhe të vinë monitorime. Mirë mbrëma të gjithve ku do që jeni. Mirë mbrëma dhe mirë se vini në monitorime. Sonte, nderuar kolege, po e nisim nga News 24, sepse do të na çojnë në Venezuel, ku disa të rinj ushqen me... Thuaje, me se ushqen. Ku di unë, maja, kë kolegu e di më mirë, hë, vlat, ma thuaj. Incidenti ndodhi kur gazetari po i tregon të presidentit Maduro një ser videosh ku disa të rinj venezuelian shfaqeshin duke ushqyer me kazan plerash. Si ka mundësi të han kazan plerash? Çfar nuk bën uria, Paloma? Jo kazan që mund të hash, por dhe makinën e plerave me gjithë shofer po të luaj. Me... Ndërsa tani, do të shkojmë në Top Channel, në ftes, në pes. Ishte bërë një syneti. Dhe do shkonim të gjithë për të uruar. Kjo vajza nga Shqipëria si do uroj. Dhe unë që nuk dija si çfarë thosha dhe gjëja e vetme që më shkoi ndërmend ishte: "Përshëndetje, mirë se ju gjeta, inshallah i rritet." Përshëndetje, mirë se ju gjeta, inshallah i rritet. Çfarë? O thoni, çfarë ti rritet se nuk e kuptova unë? Mua gjetet të më pyesësh për këto gjëra ti më. Përshëndetje, mirë se ju gjeta, inshallah i rritet. Inshallah i rritet. Për kë e ka fjalën vallë zonja? Po për trupin do e ketë besoj, për çfarë tjetër ti rritet, çfarë? Hajt për hajër çundi dhe inshallah u bof dhëndër. O tufa, tufa, seri deli, o çuni jo në sy me di. Me jetë gjatë edhe në dasëm djalit. Nërse tani pëllumë, do të shkojmë në Report TV, sepse janë kryer hetimet për operacionin Rruga e Gabuar. O, pse mbaruan hetimet? Po, dolën dhe fajtorët. Operacion Rruga e Gabuar, lirohet Edmond Omeri, 52 vjeç, ishte Mehmet. Rruga e Gabuar, u arestuan 22 shqiptar, dërgoni njerës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Omeri u arestua në bazë të përgjimeve telefonike, si pjesë e grupit. Nga verifikimet, Omeri është Mehmet. Zëri në përgjime nuk është i ti. Dhe ja, këti i them operacionun. Përgjonin telefonin e një Mehmeti. Bravo, prokuroris. Ore, e more veshti apo jo? Arestuan Mehmetin dhe më pas e liruan të thonë. Mua nuk më vjen çudi arestimi. Por më bën çudi si është ndjerë vallë Omeri kur i kanë treguar që ai fletë moj. Lera me mesin të flasë, gjithë vjetën nga eqëtëm. Kjo është pifje! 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 Nga të vëklani nuk ishte gjësonte. Sigurisht që kemi, janë diqje. Për sa kosh e monitoroni parlamentin? Ne kemi 4 vjetë që monitorojmë. 4 vjetë që e monitoroni. 4 deputet që këto 4 vjetë s'kan folur asnjëherë? Po, kemi 7 deputet. 7 deputet që 4 vjetë nuk kanë folur asnjëherë? Nuk kanë folur asnjëherë. Kemi deputet që ka thënë betohem. A, vetëm 4, mirë, betohem nuk është e folur. Në ceremoni. 4 vjetë që nuk kanë thënë një fjalë? Kjo është skandaloze. E pse është skandaloze? Përkundrazi. Ata duhen vlerësuar sepse janë më të ndershmit aty brenda dhe kur nuk kanë thënë gënjeshtra dhe nuk kanë ofenduar njerëj moj. Kemi deputet që ka thënë betohem. Të lutem thoni. Po vazhdove të më justifikosh deputetët e paaft do t'iki. Të betohem. Name, nase na friksove. Po pse? Po të flisin çfarë do të bëj aty brenda? Asgjë nuk do të bëj. Pikërisht këtë po bëjnë edhe ata moj motra. Mona! Urna! Ciao! Dhe dani, është koha t'i themi miqve tanë, natën e mirë! Natën e mirë, ma bëfshi! Ky ishte fix fare edhe për sot! Që jemi nesër me cudira tjera! Qa kemë? Qa kemë? Sot!
Çka arrestuan babin? E arrestuan. Ta arrestuan babain. Po po po. Po pse më? Çfarë bëri? Si pse? Po nuk është interesim më burr. Ka të shti dhe nuk e ka vënë dorën para. Të shtiu. Ah, shumë mirë. I haka nga 3 vite burg babai jot. 3 vite burg? Po të kam thënë më dorë. Duhet të merresh me gjëra të mëdha që të lirojnë. Me çat me drog, me se me drog nuk të bëjnë gjë? Pas jam.